Sigurisht jemi në një fazë të rëndësishme të përgatitjeve të larta fizike. Jemi në një moment të vështirë, sidomos për lojtarët, sepse janë ngarkesat e larta fizike dhe kjo ka një lodhje. Ne me stafin tim jemi munduar të përcaktojmë dhe të ndajmë në disa faza këtë. Faza parë e përgatitjeve të larta fizike do jetë ka filluar që ditën e hënë të javës së kaloi. Dhe deri me nisjen e Natalia do jetë një fazë shumë e ngjeshur nga ana fizike, ku pjesa kryesore e ngarkesave do jetë anës fizike, ku do jetë palestra, ku do jetë ngarkesat e larta pa top, por sigurisht që duke u alternuar edhe graduale për të rritë maksimumin e anës fizike. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë e përgatitjes do jetë do vazhdojnë Natalia, ku do jetë nëpërmjet ndeshjeve miqësore për të sjellë skuadrën sa më shpejt në formë. Kurse për Markadën mendoj që Shkëndija është një skuadër e plotësuar me lojtarë. Ne kemi një skuadër që unë besoj që kemi cilësi brenda, kemi edhe lojtarë të kyç skuadrës, por sigurisht që kemi bërë disa ndërhyrje në ato pika që ne kemi menduar që kemi pas mungesa. Kështu që edhe nga ana Markadës, unë mendoj që Shkëndija gradualisht është plotësuar në total. Por Markado do jetë gjatë dhe mendoj që nëse do kemi mundësi ose do na vijë ndonjë lojtar që mund të jetë një lojtar që do na sjellë akoma më shumë cilësi, një lojtar që do jetë ndoshta një lojtar i ndonjë ekipi kombëtar, pse jo edhe në Ballkan apo edhe jashtë Ballkanit në Europë, ne nuk do themi jo. Por sigurisht brenda atyre mënyrave apo atyre asaj strategjie që ne mendojmë që mund na hyjnë punë dhe na sjellin dhe cilësi dhe freski dhe sidomos besim për të ecur përpara. Dallku, Neto, Ahmedi dhe së fundi Krivak. Është kjo që ka kërkuar Gjoka në këtë merkato? Po sigurisht këto janë lojtarë që kanë qenë domosdoshmërinë në skuadër dhe mendoj që së bashku me bordin drejtues nga një studim deri në detajet të skuadrës kemi menduar që këto janë pikat më të nevojshme për momentin për të forcuar skuadrën për ta çuar më tej. E bën kjo sipas juve të kompletuar ekipin në bazë edhe të largimeve? Unë mendoj që po. Dhe kemi bërë, po të shikoj me kujdes, kemi bërë lëvizje shumë kujdeshme dhe në ato pika që në lërguar lojtar, në ato pika imi munduar t'i zëvëndsojmë po me lojtar, po me cilësi. Shkëndija është me fort, do t'jetë me fort në pranverë sa në vjesht? Unë mendoj që Shkëndija duhet t'jetë akoma dhe me fort, sepse mendoj që Shkëndija është një skuadër me mentalitet fitus dhe sigurisht dhe lojtarët që janë afruar e kanë ditur këtë gjë, e kanë kuptuar këtë gjë, po e kuptojnë këtë gjë. Dhe mendoj që çdo ditë më shumë ne do bëhemi më të fortë duke lënë mbrapa atë handicap që patëm në fillim kampionatit. Nëse do të zgjidhni do të kishit shtuar diçka në skuadër, po të kishit mundësi? Jo, nuk është se nuk kemi mundësi, ne kemi shumë mundësi për të sjell, por problemi është që unë mendoj që Shkëndija e ka potencialin e saj. Kemi munduar të sjellim vetëm në ato pika ku kemi pas probleme. Apo në ato pika që na janë larguar lojtarë cilësor nga skuadra për t'i zëvendësuar po me cilësor. Tashi, ndoshta është pa falendërueshme të flitet prej tani, duke parë që atë fazën kryesore, kryesisht kur ndeshjet kontrolluese po formohet edhe loja për në pranverë. Gjithsesi, nga pamjet tuaja, ajo që është bërë deri tani dhe fakti i përforcimeve të sjella, mendojnë që Shkëndija do të kompensoj negativën 8 pikë, sepse në fund qëllimi mbetet titulli i kampionit? Ne shpresojmë shumë që do bëjmë maksimumin tonë, do bëjmë gjithçka për të arritur të zvogëlojmë atë mallësi pikës që kemi nga vendi i parë për të parë përpara. Sa po e prek edhe më parë, thashë që Shkëndija është një skuadër që është ndërtuar për të bërë sukses, është ndërtuar për të qenë lokomotiva e futbollit në kampionatin e Maqedonisë dhe unë shpresoj dhe besoj që gjithë bashkë do ja dalim. E keni thënë në një intervistë në Shqipëri që Shkëndija duhet të merret shembull, duke parë përvojën tuaj në kampionatin shqiptar. E shihni vërtet që Shkëndija thjesht është një model që duhet ndjekur? Absolutisht po. Mendoj që Shkëndija është një klub i ndërtuar në baza shumë kujdesshme, është një institucion radhëpar, sepse që ndërtosh një skuadër futbolli duhet të kesh institucione, sepse është një ndërmarrje në fundit. Dhe mendoj që nga pronari, zoti Lazim Destani, ka sjellë një mentalitet ndryshe, ka sjellë një mentalitet profesional, ka sjellë një mentalitet kulture pune dhe ka sjellë një mentalitet që në futboll
në trevat shqiptare është pak e vështirë për të duruar për të arritur ke suksesi. Kjo është shumë e rëndësishme dhe unë prandaj them që Shkëndija është një model për të ndjekur.